Përshëndetje të përzemërta për gjithë juve shikues të emisionit Privemi në Brëma dhe mirë se po takohemi sërish bashk. E di që mezi keni pritur të vjen ky edicion dhe jo rastësisht. Po besoj që nga hëna deri sot keni parë shumë video dhe fotografi që kanë qarkulluar në rrjetet sociale e portale të ngjarjes më të madhe të këtyre kohëve të fundit. Kallë mizote, sfilata më e re dhe koleksioni më i ri i fustaneve nga Valdrin Sahiti. Mirë po, ajo çfarë nuk mund ta shihni askund tjetër. Nuk kuptohet që e shihni vetëm në materialet të cilat i përgatisim ne. Pas gjatë shumë, ndjekim bashkë në vjem disa gjëra që s'keni mujt me i bë askund tjetër. Prishtinë. Valdrin Sahiti rikthehet pas shumë vitesh me një fashion show. Koleksioni pranverë-verë 2022 shpaloset. VIP-at mblidhen si rrallëherë këto kohë. Kallë mizote risjell glamurin e munguar të tapetit të kuq. E hën ora 18:00. Stafi në kulmin e stresit për detajet finale përpara kulminacionit të një pune të madhe disa mujore. Pun besa gogja shumë, jo vetëm në lokacionin e paraparë për eventin, përgatitjet për grimin, veshjet, paraqitjen në vlug. Ne përcjellim një prej tyre, ikonën Leonora Jakupi, një ndër emrat e parë që besoi e bashkëpunoi me Valdrinin, qysh vite e vite më herët. Ka qenë shumë ambicioz, vazhdon të jetë ambicioz. Një djali cili kishte shumë art në zemrën e tij dhe në krijimet e tij. Dhe natyrisht fillimisht filluam me diçka shumë të thjeshtë, ndoshta si eksperiment për me pa se si ka me funksionu bashkëpunimi ynë. Pastaj me kalimin e ditëve, muajve, viteve ne përveç se i realizum gjitha ato projekte të veshjeve tona në për video, në për evente të ndryshme, ne mandej na lidhi shumë edhe shoqëria, edhe përveç bashkëpunëtorëve, mandej u bëm edhe miq më të mirë se bashkëpunëtorët. Shpesh herë, duke qenë se jemi shumë të afërt, dim edhe mos me... Edhe kur s'na pëlqen diçka të njëni tjetri, jemi shumë të drejtë për drejtë, mandej shpesh herë dinë edhe me ndiku kjo, po që jemi mundu me balancu, edhe s'kemi pas asnjëherë të lashe. Prova të panumër ta javë më herët në mënyrë që këtë mbrëmje të shkëlqejnë të gjithë me theks të veçantë muzat e frymëzimit të Valdrin Sahitit. Një kala nuk në gjithë ponë, që është të edhe u kryë. Ma të pale, prova me hetë. Se nëse, janë 20 metra. Pra pas skenat, ku tjetër, veç se tek ne. A për shkurtoj të ashtë? O da? Për shkurtoj të janë shumë bukur në baloj. Shumë në bukur shme herë. Dhe bire i lanë? Në marë në parë të kush hatin të këtë kush. Ideja e fotos është dhe bëhet edhe me qëndrim dhe në gjerë. O, po disa bisht e fata. Shë që me në gjithë bëhet, në që shkurën në kush. Në një mund e ta... Prej kërët në marë të kush. Ora 19:30 po afronte, emocionet po rriteshin, mysafirët e ftuara vetë se ishin bërë gati, shkëmbenin bisedat me njëra tjetrën. Pa evente, po shtihen rrallë për mall, prandaj për të folur, lafe ka sa të duash. Tapeti kuq kishte nisur që të dëndësohej nga të pranishmit. Patëm një tjetër ndalesë gogja me rëndësi. Për herë të parë, prezentuesja Bora Zemani do të ishte pjesë e fashion show nga Valdrin Sahiti. Ekipi Selmës dhe Kacit po bënd të punën e tyre ndonëse për Borën, sësh që duhet edhe shumë mund. Yll pa grim e yll me grim. Ftesës i tha po, ndonëse është lakuar shumë për ftesa kohëve të fundit. Bora dhe ftesat janë përmend shumë. Bora ftesa për emision, bora ftesa, ftesa. Kjo është një nga ato ftesat e vërteta. Si e morë dhe si po ndihesh?
U kënaqa shumë në fakt, sepse e mora vesh fillimisht nga rrjetet sociale që Valdrini po bënte biseda me ndjekësit e tij dhe ishte aty momenti i parë që e mora vesh. Kështu që u lumturova shumë sepse me Valdrinin është hera e parë që takohemi nga afër. Për këtë pavarësisht se e kemi pëlqyer dhe e kemi vlerësuar njëri tjetrin nga larg gjithmonë. Po më intereson pjesa e fustanit me sa alternativave ishit si vendoset, meqense ti më shumë i atje se këtu normalisht. A pa të dilema, çfarë ngjyre mund ta zbulosh diçka nga luku? Oh, kemi pas shumë dilema për një 6-7 fustane që kam provuar fillimisht. Pastaj u ngushtuaj e gjitha zgjedhja, mbetëm mes dy zgjedhjeve, ishte ta zbuloj një jeshi, një dhe u ndam në dy skuadra pastaj. Një skuadër donte që të vishja këtë, skuadra tjetër që të vishja atë tjetrin. Po se çfarë do vesh, kam surprizë akoma. Personalisht, unë po edhe shumë të tjerë kanë dashur që edhe më herët të të shohin në veshjet e Valdrinis Sahitit. Është një dëshirë shtu kombëtare, le të themi. Le të shërbej ky si një ogur i bashkëpunimit, mund të presin diçka në të ardhmen, mund të shohim më shpesh të veshur nga Valdrini. Edhe si ishte eksperjenca të punosh me ekipin e Valdrinis Sahitit për këtë event që është sonte? Unë për shijoj tani dhe ju të prives mos u bëni më mistret se ç'duhet, edhe shpërgjëra të tjera. Kjo është nga herët e mia të ralla njerë që luen pa një pasqyrë për para, edhe në momentin që pash vetën, para se të vinit ju, pak më për para, isha kështu, wow, unë jam kjo, a që po më pëlqen të vetja, për shisa goca kam këtu me në krye Selmën, që janë kujdesur për mua sot edhe janë shumë e lumtur. Ah, Selma, zor të të marim në intervjis, po kësaj radhe, për disa fjallë për Valdrinin, nuk ke nga të naikësh. Qysh e patët këtë përgatitjen për fashion show-i, për masave gjigante, shumë të ftu me emrat më në zë, keni pas për bëse ekstrem punë, një kësisht edhe stres. Qysh ke për juve? Ke e menagjushme, me staff shumë të madhë, me bashkëpunëtor që sa vjetë tu, me klienta të regullt, cilët përna besojnë punën, edhe ke paka shumë stresuse, po me menagjem. Apo atë ko për veten? Që po më dreqin edhe mu pak gjithë në kohë dhe për... Do me thonë moment fundit? Moment fundit, po. Edhe Valdrini se të rënë vetë, më ka jepë se s'ka pas po për mu. Selma është një varë moment i shënun për karjerën e Valdrinit, i cilë është një bashkëpunëtor jo të prej shumë kohësh. Qaj kështë uru, po më në është pak e fështirë kjo pjesë që jam ju rumo, po qaj kështë uru te në tutje, në dekadën e rejtë karjerës, për shambull. Në cilën po besoj që bashkëpunimi ka me vazhdu? Po, qatë rukëtem jemi të e vazhdu, jemi që një 13-14 vjetë bashkë si partnera. Valdrini është njëri pikëspari shumë human, përveç që është të thirë kimetin, është super i talentum edhe ja uroj ma të mirët, që ashtu që shekom njoftë prej kur jena konë fëmi, diri sot. Nuk ja qëlloj mas njerë më oraret, por parakalimet në tapetin e kuq nuk është se nesën edhe me shumë vënes. Edhe më tepër, si popull, ja huqim orareve në dasma. Bashortja dizajnerit që aty bashkë me vajzën e madhe Belën që shëqerosi red carpetin. E dita ka vetë një peng për ditën e madhe të Valdrinit. Fillimisht faleminderit që keni ardhur dhe që na mbështet një konstant. Sot pak punina më faj se kom gjohë Valdrinin vetë andi në backstage, po duke di që e ka një staf tjerë zakonë shumë, e di që Adel, stresu se ka qenë, po besoj që Adel janë. Befasi e bukur ishte ardhja presidentës Vjosa Osmani, cila shoqërohej nga motra e saj, Blinera. Presidenti mori vëmendjen për ndryshimin e paraqitje, pjesë në të cilën ka gisht Valdrini. Emri i Kosovës të shkëlqej edhe tek disa prej yjeve më të njohura në botë dhe kështu i ka bërë nder jo vetëm punës dhe mundit dhe përkushtimit të tij dhe të ekipit të tij, por gjithë Kosovës. Prandaj i uroj shumë suksese dhe shpresoj që do të vazhdoj të jetë shembull edhe për shumë gjenerata e breza që vijnë pas, se me punë dhe me mund arrijet çdo gjë. Shumë kritik, shumë kërkues, më gabind me i fenirohat flokt mas 12 viteve, kështu që kjo tregon shumë çka. Shumë faleminderit. Një nga një yjet erdhën. Leonora Jakupi, Liverta Spahiu, Motrat i Strefi. Elita Rudi, Bora Zemani, Elvana Gjata, Ylka Kuqi, Lori Hoxha.
Eh, tash kemi më shumë punë për para se të ftuarit të vazhdojmë brenda në sfilat. Nuk po i shohim shpesh, disa refuzojnë intervistat. Prandaj, për ne gazetarët, kohë ideale. Qysh shkoj kjo pjesa për gatitjeva, kemi shumë opsioneve qa me vesh, tek me vesh, qysh vendose, edhe a vendose vet, a vendose me Valdrinin, a qysh ka kjo pjesë? Normalisht që a kena alon krejt Valdrinit me vendos, po tu e zgjedh një fustan i cili na përshtatet me karakterin ton. Nuk ka qenë shumë e vështirë se nuk e kom marr ashtu me shumë stres. Mendoj që fustanin që vesh asonte, në momentin që kom vesh e kom ditë që është ma shumë për mu, edhe besoj që se cila vaj sonte ka, e ka tregu karakterin e vetë edhe për mes fustanave të Valdrinit. Trupin top form, po menoj, a po na kalëzën sekretin? Sekreti jam është me ngajt ma smive. Si ngon ma smive, o si me bo fitness. Son të pëtëshon me shoqe, ku është Ledri? Ledri ka gjyrime në Tiran, se është duke bërë një emision dhe nuk mund vinte. Okay. Pat keqësisht. Të ndalimi pak të brendi, bashkëpunon me brendin, qka i uron brendit Valdrin Sahiti në 5 vitet ashme? Valdrini ka arrit shumë deri tani, mendoj unë, por ju uroj që të arrisi akoma dhe më shumë, të njihet akoma më shumë në përbot, sepse e meriton, dhe shpresoj shumë që dikur, mbas 5 vitesh, ai të ketë storët e vetë në përgjith botën dhe të shesi vësë gjitha ndenë përbot. Pyetja fundit, kur do na vish në intervista? Kur të mjafi lehen Ledri. Po pse Ledri po vendos? Unë jam shumë keq në për intervista, si që shikoni dhe të kjo intervista tani. Jo, kjo je super. Tek storyt e mija në Instagram, unë i nxjerr gjithë njerëzit jashtë dhe i bëj kur jam komplet vetëm, kështu që duhet të mësohem akoma më shumë, të trajnohem pak më shumë që të flas para kamerave. 2022-ën çka nga Sara. Tashmë imazhi yt është shumë i fortë, imazhi yt shet. Do vazhdosh me projektet e bizneseve, çka të presim nga Sara në 2022-ën? Jam duke punuar për një projekt të cilin nuk mund ta zbuloj dot akoma tani, por shpresoj nëse ecin punët ashtu si që duhet ecin që të dalin në 2022-shin, nëse jo, në 2023-shin. Pas ke bebe projekte, po në plan për një bebe tjetër, një motra apo vëllabër pojnë? Apo do të abysim Ledrin në për këtë pjesë? Jo, plan kemi, po nuk e di kur akoma. Okay. Moda, fashion, por të Valdrini nuk të prita. Ok, po, pa tjetë të Valdrini, sepse Valdrini është një super stilist dhe unë admiroj punë e ti, edhe pse jo ku ka unë bukur se fësa tila. Ok, sot është një event për shumë dëftuar, ku sigurisht do ketë dëftuar edhe nga Shqipëria, nga Bëma Shqipëri, besoj i ndjeni për listën? Se di, jo, tani po i shikoj, do më thëmë. Djeni për listën, okay. Takimi shkëmbime, podcast. Okay, yes, so. Je i hapur? Për çfarë? Po për takuar, diko që mbase nuk e ke takuar tash një kohë. Nuk e di, është fillimi i festës, nuk e di. Nuk kanë sorti këtu. Çka i uron brendit Valdrin Sahiti? Okay, ju uroj shumë sukses, Valdrin është super stilist, është ka punë shumë të bukura, unë i kam ndjek pothuajse gjitha punimet e tij, për arsye sepse unë kam mbaruar fashion designer përveç pikturës dhe admiroj si stilist. A mund të kemi bashkëpunime për më lart të flas mbase me Valdrinin, me brendin Valdrin Sahiti? Nuk e di, pse jo. Valdrin Sahiti ka një moment veçantë, fashion show i tij, po më intereson, e di që je kogja bashkëpunëtore e mira Valdrin Sahiti, ka disa vite që bashkëpunoni, sa u bo që bashkëpunoni dhe qysh ndihesh me punu me brendin Valdrin Sahiti për veshje tua, për imazhin që është tepër i rëndësishëm? U bo në dy dekada, mua, po bohen, që po vazhdoj me punu me Valdrinin. Pëtër ma herët, thanë qa i urëm Valdrinit, ta shumë i Valdrinit për uroj vështë shëndet, sepse mungesis, suksesis kam i mungu asë njerë. Valdrini kur a bën krenar me të vërtet krejt botën, ma nuk është një Valdrin veç i shqiptarve, po i krejt botës. Edhe është ndjenja ma e bukur për një shqiptar, e sidomos për një stiles që na veshmi nga i. Shkurt, gjatë punës me stafin e Valdrin Sahiti, të di që shpesh jeni me termine kohore, jo do të shpesh shpejt një veshje, gjirime, dasma, paraqitje tjera publike, çka të pëlqen më shumë të puna me brendin Valdrin Sahiti? Korrekcia që kam vajzat, durimin që e kanë, me të vërtetë i falenderoj me zemër për kohën që na i kushtojnë njëve, të pas parasysh që na me termina jena të merë.
Për fustonin sot, po besoj Valdrin Saidi. Ke propozimi joti ti bashkë, që shumë mërët vesh për ngjyrën, për modelin, për krejto? Ideja e fustonit ka qenë komplet e Valdrinit edhe ideja me veshante e Valdrinit. Shkurt për ndryshe po të shohim top form, si cilë është sekreti, po mene jena i dietë, aktivitet fizik, a mali shumë i gjallë edhe, po du të mas malit. Kom fillu pak një par diete, po Valdrini po thotë, për me vesh fustanit bukra, do një më dopsu. Kështu që o dopsov, ose më së më hajde mo. Nice, krejt nice, është neja super sot, edhe po prisi me shi. Për këtë neju në kom një pytje, pse është graniti vetë? Graniti... Nëse edhe vetë i dytje, red carpet jo për shqipë. Kom bo plant, kom të regu që kom e mojtë ma diskret, atë që është janë privatësim, kështu që graniti që të mund është vetë. Shështë një ka me shumit, po... Ajo vajza misterioze, më sopa i rikësaj dhe t'ikun? Nuk i dihet, veç që... A e kini lion të karnika dhe po pash? Po mundon a mjë i kamera, e kështu që... Nëse kështë pas një mision me tre mësafir, kushen tre njerës e Big Brother që i kështë ti në mision tonin? O, a që farë pyke... Pak e shkuptime, po... Qështë di me shëqni ma shumë një ka pas me Fifin, kështë që Fifin e kam shoqe, pak e shkuptime. A e kështë thirë? Fifin e kështë thirë, po, e kam shoqe të mirë, pak e shkuptime. Tjetër El Hajdin edhe Sabianin. A ja ka uru Fifit gjithin e rej, kur imi të shoqni jash, është një adol me urime? Po, edhe një intervjiz bile ato. Lukon edhe në Big Brother, ko gjafon se flak të fustanëve të Valderinit e prita me kon këto pëse sërë pëse jeve gjve? Edhe mu ma ka prish, kom ardhë dhe që vetëse, dhe me thonë, nuk unë plani më ardhë bashkë, po super angazhime, si unë e si ajo, ajo është për momentin Tiranë dhe nuk më rriti më ardhë, i pa do punë, është të përgatit shumë sene. Mi më rama shështë një dashtë, zonja prezidente, dhe ju të ftuar që po duke një mështë. Nuk ka në arë si vjetë tjetër, mësë të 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 Në prapavit dëgjohet zërja Laudinit, një sinjal që eventi nisi. Ambienti parallor në riktheu në Greqinë antike, stil jonik u gjendi shkrir në hapsirën ku vërej se ishte investuar gogja shumë. Nga mezdheu, jo vetëm shtyllat, por edhe rëra. Prezantimi për 5 zotet ishte fantastik. Superstari global, the billion girl, prej qiti qyteti, shumë ambicje, një under, ka për cilë, ja ka dalë. Ajo është bebi jonë, era i strefi. Një zote dhe shumë vësë. Fustanet nisën të shpalosen një nga një. Kush e mbylli sfilatën? Personi më i duhur i mundshëm, Saranda Shala, e cila ju rikthye pasarelës pas shumë kohe, por kundërkohës asgjë nuk ka ndryshuar tek ajo. Tashmë kur që shka mbaroj, Valdrini foli për mediat, me qëra zbuloj se edhe qka i kam betur peng. Është një problem, do me thonë, kur del Beyoncé, edhe është Queen Bee, ma ndej gjithë qka tjetër zbehet. Unë jëmë një fan si Kimit, më pëlqen shumë, do të kisha shumë dëshirë që dhe Kimit të radhitej në listën tonë të yjeve ndërkombëtare. Festa për brendin e Valdrin Saitit vazhdoj pak metra tutje. Voilà, ky ishte raportimi jon, dizajnerit, suksese të reja.